mirë tashmë në studio, ku është koha për misafirin tonë të parë. Tashmë është vërë i njohur për të gjithë neve për Prishtina Fashion Night, ky event i cili organizohet pothuajse çdo vit, ku shumë dizajner po prezantojnë punët e tyre dhe shumë kreacione nga trendet më të fundit të modës. E për të na treguar më detajisht se për çka bëhet fjalë, ne kemi të ftuar organizatorin Vlodin Karaçën dhe Enkelejda Shatri. Mirëmëngjesit dhe mirësardhët. Mirëmëngjesit, mirë se keni ardhur. Atëherë, eventi modës Prishtina Fashion Night, mundeni me na shpalos më shumë detaje kur do të mbahet dhe në sa ditë? Faleminderit së pari për ftesën. Prishtina Fashion Night është edicioni i 13 i cili është i organizuar nga B Modës dhe IB Events, i cili do të mbahet ditën e ajt dhe të prënd me datën 18 dhe 19 në Golden Imperial. Atëherë, keni përmendur se do të ketë mjaft shumë dizajner që do të prezentojnë punën e tyre. Po, ditën e parë do të kemi veshje më solemne, të cilat do t'i shpalosin kreatorët më të njohur të Kosovës dhe në rajon këtu. Kurse natën e dytë do të kemi veshje më të përditshme, ready to wear, të cilat edhe Enkelejda Shatri do t'i shpalos dhe do të filloj natën e parë. Atëherë, sa dizajner do të prezantojnë punët e tyre në këtë event? Ditën e parë, cila është dita që quajmë Teleset Fashion Night, do t'jenë gjithsejt 8 dizajner, kurse natën e dytë, cila është YKK Fashion Night, do t'jenë përsëri 8 dizajner tjerë të cilët do t'i shpalosin të gjithat kreacionet. E veçanta e natës parë e cilja është që do të marim pjesë disa nga dizajner shumë të njërë të cilë të kemi si Mina Fashion, Maetron Dresses e cilja është nga Turqia, është Sarar nga Turqia, Genta Basha edhe disa të tjerë, në falin se disa si kom përmen në emra, kurse natën e dytë të YKK-ja, do t'jene Enkelejda Shatri, është Gjeneta, Krienko Gjins, i cili vjen nga Shqipëria, është Irina Tosheva, është cila është dizajnere shumë e njohur në Maqedoni, është Mad Empire, Sësprint, është Piazza Italia dhe se fundi e përfundojmë si gjithmonë që kemi bashkëpunim shumë të mirë që disa vite me Akademin Evolution. Okej, Enkelejda, a mundër shumë të regu si e ke prit ndoshta pjesëmarrje në këtë event, a mendon që është të vështirë mu përgatit për një event tillë? Unë nuk e di tani, a duhet flasë në emrin e Enkelejda Shatrit apo emrin e drejtoreshës akademisë, sëpse faktikisht në natën e fundit, Blodini ma ka dhënë një barë shumë të madhe, që unë po prezentoj koleksionin tim edhe si Enkelejda, po edhe si në mëndë të ndrejtoreshe akademisë, po si bashkë me studentët, kuptohet. Të them drejtën, përsa i përket pjesës time, ato janë koleksione që ne i përgatisim gjdo sezon, verë dimër ose vjeshtë, më falë, vjeshtë dimër ose pranë verë-verë. Ndërsa, përsa i përket pjesës akademisë, për studentët është pak më është më emocionuese sepse është një eveniment të cilët ata në shumicën e rasteve kanë shansin që ta shohin në sallë kur janë gjatë studimeve ose kur marrin ftesa të ndryshme, por që të jenë prezent është më e, do më thonë, është e pakapshme deri sa fillojnë edhe hynë në studime. Kështu që për ata është shumë emocionuese se sa për mua si Enkelejda. Edhe koleksioni im faktikisht ishte në plan për të filluar, por Prishtina Fashion Night i dha një shtytje që të filloj pak më herët. Kështu që unë do të kem një, e kam një koleksion, tani jemi në fillimin e vjeshtës edhe të dimrit, kështu që kam një koleksion në ready to wear me palto, me outfit palto edhe pjesët e brëndshme të paltove, ndërsa koleksioni studentave është një koleksion, gjithmonë ata janë, i kanë ato fantazitë e tyre dhe janë pak më ndryshe se sa koleksionet e dizajnerëve tjerë, sepse gjithmonë
fillohet me veshje më të lehta dhe përfundon tek ato më të rëndat. Të them drejtën, jam shumë emocionuar për ta, më shumë sesa për veten time. Gjithmonë jam më shumë për ta emocionuar sesa për veten. Për studentat, a është hera e parë që marrin pjesë në një event tillë, nëse po sa ka qenë vështirë me punuar me ta? Për këta student, që janë 20 student, është përveç dy që kanë qenë edhe vjet, është hera e parë që po marrin pjesë në Prishtina Fashion Night, edhe të them drejtën, një përqindje e madhe, përveç atyre dyve që thash që vjet kanë qenë në vitin e parë dhe këtë vit janë, më thonë, i bie që t'jenë në vitin e tretë, vjet kanë qenë vitin e dytë, këtë vit vitin e tretë, të gjithë dhe studentët e tjerë janë të vitit të dytë. Dhe më thonë, është emocionuese sepse është një sprovë për ta në radhë të parë të bëjnë një koleksion së bashku, sepse është një fazë ku ata mësojnë, kur fillojnë të punojnë koleksionet për Prishtina Fashion Night, ata fillojnë të mësojnë se si të punohet në ekip, se si të zgjidhet tema në ekip, se si të punohet komplet koleksioni në një frymë. Shpeshherë për shembull vjen një dizajn i një prej kolegëve të tyre dhe ai dizajn duhet të përhapet në 3-4 të tjerë. Domethënë ata mësojnë se si duhet punuar në ekip. Domethënë pranohet dizajni kolegut dhe të punohet në koleksion bashkarisht. Për mua kjo është pjesë më e rëndësishme se sa, domethënë pjesa tjetër e shpalosjes së koleksionit është shumë e bukur për mua, por është vazhdimësi e punës time, ndërsa emocionet që përsjellin studentët nëpërmjet koleksionit edhe emocioneve që ata përsjellin për mua është shumë më e rëndësishme. Plodin, është hera e 13 apo jo që organizoni një event të tillë, sa po ju marrin kohë përgatitjet ndoshta për me e shfaq tashmë, vetë se i keni përfunduar përgatitjet? Në realitet po, kemi fillu edhe për salën të rregullojmë me gjitha gjanat, me skin, me gjitha aty. Gjithmonë e ka emocionin e vetë Prishtina Fashion Night, gjithmonë i ka ato se si po dalin me koleksion e dizajnerat, si po hecin modelet, si po shkon krejt, do me thonë, në gjarja lidhën me Prishtina Fashion Night. Është një ekip shumë e madhe, është një ekip prej 50-60 personave të cilët krejt komplet për kujdesën për një Prishtina Fashion Night që tjetë sa ma e kapshme edhe për syrin e publikut, se aty ka edhe dykon rrët 600-700 personat të cilët vinë edhe shikojnë ngjarjen direkt aty, kështu që është thjesht një emocion të cilin edhe në qofse bëhet për herën e 50, prapë se prapë i ki ato obligimet e veta dhe duhet gjithmonë të shkoj gjithçka sipas këtij standardeve, sidomos edhe kur e dim se përpara aty i kemi edhe organizatorët e Montenegro Fashion Week, Skopje Fashion Week, thjesht e kemi një farë lloj frike që mos po ndodh diçka dhe duhet gjithçka të jetë përgatitur. Kjo ekip si dhe unë përgatitëm gati 3 muaj përpara, ku fillojmë me dizajnerët të shohim se kush do të merë pjesë, çka do të ketë mërënda sfilatës dhe pastaj vazhdojmë deri në ditën e fundit. Po sigurisht ndër vite do më gjithmonë ka qenë suksesshme dhe është pritur shumë mirë. Shpresoj që edhe këtë vit të jetë ashtu njëjtë. A më tregon sa i përket përzgjedhjes, si keni arritë dhe si keni përzgjedh pjesëmarrës që do të jenë brenda këtij eventi? Thjesht, Prishtina Fashion Night para 7 viteve kur ka fillu të mbahet, për herën e parë se kjo mbahet pranë verë-verë dhe vjeshtë dimër, kemi fillu me një natë. Ata dizajnerët të cilët kanë qenë për para, shumicën e dizajnerëve dhe të cilët i kemi pjesë të Prishtina Fashion Night, i kemi ndër vite, sepse jemi familiarizuar si me Enke Lejden, si me Akademin Evolution, mund të themi Krenko Jeans, Irina Tosheva, Sprint, Piazza Italia, këto krejt komplet Mina Fashion, krejt komplet janë dizajnerët të cilët kanë marë pjesë ndër vite edhe e kuptojmë njëri tjetrin, botën e njëri tjetrin se si shkoi organizimi edhe këto thjesht
kjo është përzgjedhja. Jan dizajner të cilët janë ndër vite, po ndërta për shembull e kemi edhe Lavinat Goshin, i cili është për herë të parë në Prishtina Fashion Night, që ka hap koleksion të moshkujve, edhe do të prezentohet me koleksion të moshkujve, dhe disa të cilat i ka fustane masolemne. Kështu që thjesht e ka bo emrin e vetë Prishtina Fashion Night, dizajnerat vetë në kërkojnë për me qenë pjesë e Prishtina Fashion Night, ku edhe vitin e kalium kemi pas edhe dizajner nga Izraeli, edhe nga shumë vendet të tjera, përveç Kosovës. A ka numër të limituar të dizajnerve cilët mund me marrë pjesë aty, apo? Në realitet, janë dikon rreth 120 dhe 130 veshje të cilat mund të prezentohen mrena një natë në Prishtina Fashion Night. Është një limit i cili më shumë nuk e shohem që mrena një natë mund të bëjmë, shkaku i kohës së shkurtit, shkaku i kohës që nuk pretendojmë që publiku aty mrena që janë mrena salës që të rrimë shumë si një orë. Thjesht kemi një limit që mrena një ore të përfundoj gjithë çka mrena organizimit. A përveç veshjeve për të rritur, a do të ketë veshje edhe për fëmijë? Po, veshje për fëmijë do të kemi nga Piazza Italia që është për fëmijë, është Mad Empire edhe së sprint do t'i fuz diku një 3-4 fëmijë, është për herë të parë me fëmijë ka për të rritur, po do të ketë edhe një pjesë ku do të ketë edhe për fëmijë. Inkeleta, e përmendi edhe Blondi që sa vite jeni pjesë marrës në këtë event. Sa ju duket, si ju shkon dhe a ju në një farë forma ju flanë kë event në mos një veshët e juja që ju prezentoni dhe sa të pritën mirë prej publikut? Po, derisa pjesëmarrja ime dhe akademisë është e përvitshme, do të thotë që neve jemi shumë të kënaqur. Normalisht, unë e kam, do më thënë, në koleksionet e mija, janë në koleksionet që i prezentohen klientelës, ndërsa në koleksionet e studentave janë koleksionet që i prezentohen klientelës e ardhshme. Do më thënë, në shumicën e rasteve, mundohemi që të punojmë me veshje, edhe pse gjithmonë fusim element avantgard, mundohemi që të punojmë me veshje të cilat në një të ardhme, studentët do të gjenë klientelën në përmjet këtyre. Bashkëpunimi është gjithmonë shumë i mirë, Blondini është me të vërtet jep një komoditet në organizim dhe gjatë natës gjithmonë dizajnerët e kanë një frikë në vetë vete, si do të dali, si do pritet, a do të ketë probleme, dhe më të gjatë prezentimit me modele tjera. Po Blondini e ka krijuar tashmë, sidomos vitet e fundit, e ka krijuar një farë stabiliteti në organizim edhe në tipin e vetë, sa që shpesherë çuditemi se si e ka krijuar atë qetësinë gjatë gjithë atij organizimi, sepse unë e di se sa e vështirë është të organizosh një, domethënë jam marrë me këtë punë dhe e di sa e vështirë është të organizosh një natë, një prezantim të një koleksioni. Jo më të shumë koleksionet edhe të shumë dizajnerve, përzien modelet, dizajnerët, sidomos me pjesën e fëmijëve, ajo është më duket që është pjesa më e vështirë. Sidomos të ditë që është brenda një ore. Sidomos ajo që është brenda një ore, kështu që... Po mos harrojmë që ndër vite kemi pas edhe personat e cilët i kemi ndihmu me Akademinë Evolution dhe i kemi kyç fëmijët me sindromin Down. Kemi kyç njerëz me aftësi të kufizuara dhe thjesht i kemi bërë pjesë të Prishtina Fashion Night bashkë me Akademinë Evolution. Personat të cilët janë me nevojë dhe kemi punu shumë dhe janë shumë falemderus të cilët kanë qenë pjesë e jona në mrena një organizimi, ku gjithmonë me përkrojnë Akademinës Evolution ja kemi dalë në barë. Faleminderit, me të vërtet kanë qenë organizime shumë të mira dhe pritet së shpeti, ndoshta në sezonin e ardhshëm, që të kemi përsëri një koleksion me fëmijë, me nevojat veçanta ose me një pjesë me nevojat veçanta, kështu që
ideja ka qenë që këtë vit të vim, do të thënë këtë sezon të vim pak më me koleksionin më të rritur edhe më sepse në koleksionin e kaluar kemi punuar me fëmijë me autizëm. Brënda asaj që studentët kanë sjell në të njëjtën kohë janë munduar të sjellin një sensibilizim për krejt popullatën, sidomos jemi munduar që të sjellin një sensibilizim tek nënat, të cilat i kanë fëmijët me autista dhe kanë vështirë për ta pranuar këtë. Neve i kemi ideja ka qenë që të inkorporohen fëmijët me autista me fëmijët normal. Kështu që në 90% të rasteve nuk janë kuptuar kush janë fëmijë me autista dhe kush janë normal, gjë që ka qenë shumë e mirë. Kështu kanë qenë edhe shumë organizime tjera me organizata të tjera. Domethënë nëpërmjet akademisë nuk mundohemi vetëm të sjellim koleksione, por mundohemi në të njëjtën kohë kemi marrë një lloj misioni me studentët gjithmonë për vite që të sjellim koleksione ose të punojmë projekte të tilla bashkarisht me organizata të cilët mbështesin fëmijët në nevojë ose personat në nevojë. Po, atëherë për ty si dizajnere, a më tregon, a është ndoshta më lehtë edhe më përzemër e ke koleksionin pranverë-verë apo vjeshtë dimër? Po më intereson ma shumë të ditë. Unë e shumë Blodinin që po qeshë, sepse dim përgjigjen ti me mund përgjigjet ky për mua. Po më doge të dojmë bëjmë. Unë faktikisht vjeshtë dimër e kam shumë për qeshë, sepse unë jam e dashuruar me paltot. Kështu që unë me shumë dëshirë punoj koleksionet edhe pram verë-verë, sepse punohen edhe aty e gjenë vetën, unë e gjenë vetën për të punuar. Por koleksioni vjeshtëdimër unë e adhuroj sepse kam mundësi që të punoj me palto të cilat gjithmonë i kam pasur qef edhe i kam punuar me shumë dëshirë. Edhe janë ndër dizajnerat e pak të cilat mund t'i konsiderojnë që mund të bëjnë veshje thjesht për vjeshtëdimër, sepse në realitet shumë nga dizajnerat, palto është shumë e zorshme për t'u nxjerrur. Veshjet të cilat janë më të përditshme janë shumë më vështirë për të nxjerrur se sa ndoshta disa fustana të cilët shpesh herë edhe diskutojmë me këtë Edën që jemi bu pak si të njëjtë dhe gjithë ka që kanë nxjerrin gjithmonë gjanat njëjta shpesh herë me dizajnera kër i diskutojmë po mirë, hajde të ndryshojmë këto diçka se po më duke është njëjtë me atë dizajnerin tjetër të cilët, sepse i shok krejt koleksione se për tre muaj rreshtë punoj me dizajnera, për tre muaj rreshtë punoj se qka do të nxerë mrena Prishtina Fashion Nightit dhe nga njëherë në pranverë-verë që... Ka përplasje dizajneve. Po ndoshta kjo është e mirë sa i përket edhe konkurencës, pasi që është një kohë gjatë tashmë që kemi dizajnerë shumë të njoftën edhe për mos me dalë në gjajshmërit me njëri tjetën, dhe thot me plasu diçka, ma tre, ma të veçantë. Faktikisht, unë gjithmonë kam luftuar që, më thonë, vetëm njëherë kam qënë pjesë e asaj të përgjithshmes. Në kuptimin kam zjerë edhe unë fustanat, mbrëmjes, edhe e kam bërë për një arsye, për të treguar njërzve që unë punojë dhe kështu. Mirë po, unë më shumë, do më thënë, të duja pjesët i punoj me dashuri, sepse është punë e profesioni im, është diçka që ka fjetur me mua gjithmonë edhe, do më thënë, ka jetu me mu dhe unë s'mundem do të ndryshoj, por në qoftë të se do të zgjidhja, ose në qoftë se do të më thëshim, qëfar do të punoj e vetëm, unë kisha thënë paltot. Kështu që unë këtë koleksion e shfaq me dashuri, sepse kam punuar me shumë dashuri në këtë koleksion. Dhe më pëlqen rukët e vështira. Blodin, për fund isha të pysë, keni gjithë përkrajen institucionale për këtë event qoftë të viteve para prake edhe këtë vetë? Po të regoj drejten... Të regoj vërtetën veç. Jo, para 3-4 viteve, ndërsa para edhe më shumë kohë, është dikon rrëdhë 6 vite, ku
Komuna Prishtinës ka sponsorizuar Prishtina Fashion Night dhe ka mbështet si organizim. Pastaj, kur kom kërku për herën e dytë mas ndrimit këtu në komunë, nuk kemi gjithë përkrojën dhe nuk kemi kërkuar më përkrojën, se thjesht ka qenë një mos pritje ndoshta prej anës institucionale dhe më nuk kemi kërkuar lidhën me përkroje. Thjesht përkrojen të vetme që e kemi ndoshta është paraqitja tyre mbrenda Prishtina Fashion Night, ku kanë qenë edhe si musafir të ftuar aty. Për ndryshe kështu jo. Faleminderit prej sponsorëve të cilët i kemi gjithmonë të rregullt lidhën me Prishtina Fashion Night. Dhe në bas sponsorizimit edhe organizojmë këtë eveniment, ku edhe dizajnerat të cilët marrin pjesë, gjithmonë jepin një përkraje të mjaftushme, dhe kështu që BMOD dhe IBO Events vjen me organizimin e 13. Atëherë, Ngjelejda dhe Blutim, ne ju falenderojmë shumë që ndatë këto detaje me ne, faleminderit që ishit prezente në mëngjesin tribun. Faleminderit edhe nga unë.